kur kanë qenë fillimet tuaja dhe kur për herë të parë keni dalur në skenë? Fillimet mia kanë qenë si fëmijë që ish 10-11 vjeçare. Kur kënoqshim me vëllezër, me lulashin e shtjefnin, kur ishin ndonjë fest, ose kur deshim në bjeshk, edhe aty ishin fest, edhe në mramje, për shembull, bëshim nej, prej një katunin katun tjetër. Mua gjithmonë e mërshin si fëmi i vëllezrit, edhe kënoqshim duhet me ta. Po në skenë, kur keni dalë për herë të parë, dhe si ka arritur deri aty që ju të dilni për para publikut? Në skin unë kom dalë me 71-shin, edhe atër jam bëa dhe mësuse, kom punua të kroni të rabojinit dhe kom nejtë e motra në ars. Se ishte larkë me ulltua, unë atër unë nejsha të motra, e ndjera motër. Aty paprit dhe vlajim lulashi me nej, unë mendoj që ka dalë me nej, po e kish dalë me marë me kënua për shoqëri në Ramadan Sharkic. Edhe në rrim pak minuta, edhe në thot gjyste unë kom dalj me marë, me të marë me kënua. E ku me kënua? Mendoj me kënua kështu në shpia, diçka, në katun, timi, në mërbozhaj. Thot me kënua për Ramadan Sharkic, kanë pregadit një pjesë dasmes, edhe kanë popullore shqipe, Bosnjake, Malizie, më thanë, ishte bash një folklor shumë i bukur, me këngë dhe valle populore. Unë i thëmë, kur s'kam kënua në skenë? Si dua me dalë që kur s'kam kënua në skenë, se kam kënua kështu me ty para 20 vjet ose në një dasë, ma fest, ato kur nuk është gjavë, vetëm, unë nuk mundem me kënua, i thëmë, se frigohem dhe asë një provë, ka me kënua, si do me kënua ty. A i mësot, unë e di se ti mundesh edhe dinë mësot, se në gjithmonë kemi kënua bashkë, do të kënuajmë duetin bashkë, edhe ti do të nësh një këngë vetëm. Pra për thomë, së mundem, lullash, se frigohem. Atër a i mësot, me kisha me ndua që ti kishe arë pas fjallës e me edhe me umytë në shpelë, e jo s'po më di që unë me kënua me mua. Pra kur është ashtu i thomë vetë, unë do të vi me ty. Edhe një u koriqa ti ke faj. Edhe. Dhe kështu, keni shkuar në skenë. Në tregoni pak sa cilën këngë keni prezentuar atje, emocionet që keni patur për para publikut dhe vazhdimet tuaja në evenimentet e tjera në skenat e tjera. Unë këngën e pare nova me vlaun, lullash, moj vashsyt e zis mi ke. Atë këngë e kënoj pak me muhjek edhe friga, se vetën pak frigoshem. A dytën kanë nga kënoj drandofilin kur të dhash. Ka qenë bash bukur publiku, ka qenë me aqë i gëzueshëm, aqë me duhet rokitje, sa dhe mua atër mu banë qefi, pak mu hoqen emocionet që kisha. Juve, ku i kini mësuar këto këngë? Ku i kishin dëgjuar? Ku kishin për provat e para? Si fëmi, kur kam kënua, unë ato i mësosha prej vlajt lullashit. Të gjitha, atërë në në shpia s'kem pas radio. A i mësot e në shkup, se kam sua shkolla normale në shkup, a i mëson të atje, i kënon të kurvitet e na, e unë gjithë ka kënon të a i mësosha dhe unë, e kështu mëso kënojshim zbashku duet, me te edhe shtjefni, vlajt i vogel e vlajt, më thonë gjithë kënojshim bashkë. Unë e mërësha zërin matë natë, atë e zërin matë poshtë, e në shkon të shumë mirë kënga. Gjithmonë ju kanë pëlqyer këngët popullore, këngët folklorike. Me këto këngë, me këto shoqërinë, Ramadan Sharkic, ku jeni prezantuar tjetër? Mas dy ditësh, jemi prezantuar në shoqërinë në domin Buda Tomovic. Aty kem marrë pjesë shoqëria Ramadan Sharkic, edhe aty kom kënua pa fe pregaditjesh. Aty më ka përcjell Palo Gojçaj. Ashtë kënë edhe atë, i rinja është kënë 7-18 vjeçare, por shumë bukur më ka përcjell. Aty e kam kënua këngën se që po frynë një flatë pranvere, edhe këtë këngën që e kam këtua me vlaun moj vashësyt e zesë mike. Aty e kam kënua vetëm, edhe aty kam pas shumë durë të rokitje, edhe dy herë publiku më këthen, për me përsëri këngën me kënua.
Deri kur keni qëndruar në këtë shoqëri? Në këtë shoqëri kam qëndruar disa vite, deri me 78-ën. Me 78-ën kënoj me para 78-ës kënoj në shoqërinë e Mendan Sharkiq në Ubla, aty marr vendin e parë, fshati i gëzuar. Aty isha e martuar me atë. Mandej kënoj përsëri në Piper, fshati i gëzuar, edhe aty e marr vendin e parë. Ata ishte me 78-ën. Kur shofin Besa shoqënia e Trieshit, vinë në shtëpi edhe më thonë: "Pse ti më kënoa për një shoqëri tjetër kur je Trieshiane, bashkëshortin e ke Trieshian e nuk nën përbes Trieshit?" Unë thonë: "Vetë nuk e bëjmë për asnjë gjë, vetëm se jini larg në Triesh, me dalën prova, është larg, e këtura më në Sharkiq në Tus, është afër, edhe aty ma shumë ti në ka pregadi dhejmë, për atë arsye edhe ma shumë ka marrë pjesë." Bashkëshortim i knaqun, me pesë Trieshit thonë: "Sot kjo do të vinë për ju me kënua, anisi jini larg." Edhe një anë muaj mas fshati zgëzuar 2, rivista e majit bëhet në Buda Tomovic. Aty më thret Besa e Trieshit, edhe kënoj për ta, edhe aty pa prova, por për të parën he kënoj me qiftelia me orkester, e kënoj këngën Erdha nga qyteti në fshat. Aty kom pas me dërtet duart rokitje, edhe o çuke puta lale unë e mira më përcjellin me qyftelia. Edhe aty e marr vendin e parë me se. Përveç këtyre, përsëri keni qëndruar në shoqërinë Besa? Përsëri qëndruaj në shoqërinë Besa. Në vitin me 81-shin marrim pjesë në Barutan. Edhe këtu është fshat i gëzuar, se unë më shumë dhe kam kënuar për fshat gëzuar, për shembull, çdo nga një herë në vit. Se unë s'kom pas kohë kështu me kënë aktive, se kom pas fëmije, martuame, në pune, por nga një herë në vjet, kom marrë pjesë në shoqënin Besa edhe kem pregadit për fshatin e gëzuar. Atë janë formon shoqënit Hotje, mandej mduke edhe Vuksan Leka e tjera shoqëri, janë kënë e Drita e Narhen, me pa ka pas plët shoqëri atër, atër janë bërë gara fshati i gëzuar. Në Barutan marrim pjesë, marrim përsëri venin e parë, jo në si zë, por merë kret orkestri e folklori e merë venin e parë. Gjithashtu, ju edhe vajzën tuaj, 7 vjeçare, e keni marrë me vete në shoqërinë Besa në atë kohë? Ka marrë pjesë për herë të parë me shoqërinë Besa, kënën këngën Një këto lullet bardha. Edhe Jurja Çuditë, se është pak kënga e gjatë edhe me disa melodika. Edhe i merë shpërblimin edhe si antare 7 vjeçare e Besës. Mandej fillon ajo me talentin e saj, fillon t'i bjen qiftelis, fillon t'i bjen në shkoll, dhe ndjeri Martin Dreshaj përgadit për shkoll, ajo gjithëherë ka qenë aktiviste për folklorin e shkollës. Si 12 vjeçare merë pjesë në shoqërinë Besa me këngën Qeshu qeshu me malsi ty i radhe qytelis në tërë orkestrin e Besës. Do të gjona jo kënë kryetari orkestrës, a je mërë të buzë vetit, se kishte kjo shumë vesh për muzikë, edhe kur nuk e gabon të taktin. Deri në cilin vit ju qëndruat pranë shoqërisë Besa? Unë qëndrova pranë shoqërisë Besa deri në vitin 90. Atër u shkëputa edhe nga shoqëria Malësia, se është këtë formon një shoqëri tjetër për gjdo shoqëriet nga Malësia edhe nga Besa. Ndërkohë, të dashur miq, unë tani ju lë në shoqërinë një pikë muzikore të kënduar pikërisht nga këngëtarja Gjyste Plënkoçaj. Thank you.
pas kësaj këngë, neve rikthehemi tashmë tek profesioni juaj, të cilin nuk jeni ndar asnjëherë. Është profesioni i mësimdhënësës. Sa kohë keni që ju jeni një mësimdhënëse, qëndroni pranë nxënësve duke i edukuar dhe duke i mësuar ata. Qysh me 1970 jam mësuese edhe vazhdoj. Do të thënë plot 35 vjet. A ka patur ndonjë lidhje në mes këtyre dy profesioneve, të jesh këngëtare dhe mësuese? Po ka patur lidhje, se të jesh mësuese, mos ta dish muzikën, nuk e di si është ai mësues. Se çdo klas do ta ketë edhe lëndën e muzikës. Edhe unë shumë jam ken e gëzuar në orët e muzikës më ju mësu atyre këngat, si shkollore, si edhe popullore u kam mësua. Edhe ata shumë me knasi me kanë dëgjuar. Por ja ku jemi edhe sot tani, nxënësit tuaj të shohin në skenë. Si ndjehen ata? A reagojnë kur shkoni juve në shkollë, kur hyni në klasë? Si reagojnë? Ka patur ndonjëherë raste që kanë reaguar mësuesja jonë është këngëtare por diçka e tillë? Po unë kur hi në klasë, me një heri, shoqja, zonja mësuese, të kem parë në televizor ka këndonë edhe ndjenj veten të lumtur i shofun. Ndërkohë ju rikthyet sërish në skenë, tashmë për krah Bilbilit të Malsis, Nikonik Prelaj. Si erdhi deri te ky rikthim? Ky rikthim erdhi një natë, pa prit, vjen Nikonik Prelaj tek ne. Unë mendoj që ka me nejt, motis është starë, edhe ju gëzova, për biris malsis kush nuk i gëzohet. Edhe vjetim i përshëndete, për punë e gjitha, a i më thot gjyste, unë kom marë për një ndenë me mamba. Unë thom, urnoni një kohë, nëse mundem, do të mundohem, nëse s'mundem, s'kom qka të baj. Thot, sigurisht mundesh. Kemi dëshirë edhe një jetë ta kompletojmë, si dikur moti unë e ti, shoqërin Besa, të kënojmë së bashkut në shoqëri Besa. Unë i thomë, me dëshirë vi, Nikol, por unë që 14 vjetë nuk kom dalë para në skenë. Asë nuk kom kënua këngë me pa vetën, a munde me kënua, veç një kom kënua kështu ndo një herë ty e la ena, para në zënë si shkështu pak me i dhe frye, por se 14 vjetë janë shumë të mlaja mos me kënua skenë. Edhe u frigosha zerit, se zerit do të me pas edhe fuqin, edhe fry me pas bol, e kanë kalu disa vite, do më thonë, unë isha vetën edhe të plakur, të kënoj. A i më thotë, a mund është ti martë, të provojmë se bashkot? Më thotë edhe bashkëshorti gjysti, hajtë e provojmë, nëse mund është këndonë, nëse së mund është mos këndonë. Edhe kështu shkojmë i pranoj, të shkoj të provoj, zerin me te, kënojmë, këngën plaku bafsha, pos të mora. Edhe aty në shkoj mirë. A i thot gjysta, mundesh edhe ndoni, atë kujtojt edhe ndoni këngë vetëm. Po më një kohë thonë vetë, moti s'kam kënua, s'di, po mendohem pak, u mendova, edhe më kujtua këngë që e kam kënua në barutan, moj syzeza vetë u dhollë. Kom pas kënua me të ndiren Mare Gjollaj edhe me Jelenën Palusha i mipën teme. Më kujtua në fjallët edhe atë e provova, thot Nikola, ty po qkon gjyste mi si t'kishe kënua për dit. Ajo dhe donte me ma bo pak qefin, edhe kështu shkuame, provuame, edhe kënume së bashkut në Sukruq, tash 2 vjetë anë ato në frorem, duket mushëm, janë mushë 2 vjetë. Ndërko, ku tjetër atërë kënduat? Ndërko atërë këna kënua edhe në Vitoj. Mandej këna kënua së bashkut për sëri në Vitoj, në festival, edhe kemi kënua në Kavaleria, si po e thonë këtu, për njerëzit që kanë ardhur prej shteteve të jashme t'i kalojnë pushimet në vendindjet e vetë. Ndërsa, aktiviteti juaj i fundit, deri tani, ka qënë me rastin e 8 marsit. Një aktivitet shumë i sukseshëm, ku ju
u paraqitet edhe si soliste dhe korret duart trokitje të shumta nga publiku. Ç'mund të na thoni për këtë aktivitet? Po, çka mund të themi, domethënë është një kënaqësi kur del tek nosh e ke duart trokitje. Unë falenderohem pikë parit publikut se në qoftë se publiku nuk të mban me duart trokitje, ti domethënë ko del edhe në skenë. Atëra ty e shoh veten se sa ka mujt me mbri me këngë. Po një këngë tani për ne. Ka mundësi të na këndosh cila të vjen ty në mendje, kështu në mënyrë spontane, siç jeni mësuar dhe ju shpeshherë të dilni në skenë e papërgatitur. Po kishëm të mendoj ta këndoj një këngë edhe pa e përgatitur edhe pa orkestre. E që mora rrugën për me dalën e arë, me ka dalë tuta për para diçka don me marë. Unë i apë shamin e ku që je lek me arë, for t'ju luta unë asaj mas me je me arë. O faman, o faman, unë i apë shamin e ku që je lek me arë, for t'ju luta unë asaj mas me je me arë. Unë i apë shamin e ku që je lek me arë, for t'ju luta unë asaj mas me je me arë. Ndërko në skenë, ju gjithmonë delni e kompletuar në gjubletë, ku e gjeni atë dhe si ndjeni vetën në gjubleta? Unë vetën e ndjej shumë krenare në gjubletë, sa një vesha jonë komptare, dhe pa gjubletë së më duket se kisha me kënua aqë mirë. E vetë kompletin e marë komptar të vajze aqës. Ajo gjithmonë më veshë, më pregadit, gjithmonë ajo mirua mua. Veshën komptare. Ajo është e saj, vetëm çdo herë kur më nevojitet mua, unë e marrte ajo. Ndërko, cilat janë planet tuaja në këtë shoqëri? Do vazhdoni përsëri në këtë shoqëri? Përsëri të dilni në skenë, në aktivitete të ndryshme? Nuk e di, ata më varet prej Nikollë, Nik Prelaj, prej Bilbilis, Malsis. Në qoftë se aj, përsëri më thot gjyste, të këndojmë, do të këndoj. Edhe unë jam krenare, kur ati pëlqehem të këndoj me te. Se është shumë rëndësi, dikush me kënua duet me Nikollën, Nik Prelaj. Su një shofë në televizor, këngëtarë të Kosovës, ma të dalueshem që kënojnë me Nikollën. E unë nuk jam as kur kono, jam amatere. Nga një herë në vjetë, nga një herë 5 vjetë një këndoj, unë nuk jam këngëtare profesionaliste, por një këngëtare thjesht, vetëm unë jam shumë krenare dhe ati gjithëri falimderohet që me merë me kënua me te, edhe jam krenare. Ne të falenderojmë shumë për këtë biset, të cilën shvidua me ju, dhe të urojmë shumë suksese në vitet në vazhdim. Faleminderit në qofë se me lënë edhe vitet, se gjithni vjen edhe të u plak. Ju faleminderit atëherë. Ndërko, në ndjekim për sëri, tashmë një duet, Nikollë Nik Prelaj dhe Gjyste Brënkoçaj. Mola me vjeshte
rushe ku vjeti, ku vje rushe ku vjeti. Ku kje rushe, ku kje mram.